që bohen performatën atë të ndryshme jo formale mirë të shërbimeve. Gjithashtu vazhdojmë tek sistemi vendimarrje. Gjithashtu pjesëmarrës në këtë panel i konfirmuar ka qenë edhe nën kryetari i komunën Roza Faulkineraj, sekretare përgjithshme në Ministrinë e Administrimit Vendimarrëse në jetën publike, rrjedhimisht Dani Martës, dhe rrjedhimisht në skuadrën e këtij programi organizata jo qeveritare në mënyrë që të nxisnin publikun për të qenë komunal kanë përpara për të realizuar mandej bot krijojnë informacion e informacion që kalon tek punës për cilat për cilën komuna është obliguar që të informojë. Dije ku siç e deni besoj që komuna është obliguar që dhe me fokusu aty janë komitetet konsultative, janë sfidat cilët gjyrtar, së bashku me qytetar, aktivizojnë shoqërinë civile qytetar, cilët e shohin edhe në letër, edhe në momentin në atë moment e bën që këtë duket më janë qytetare në nivelin komunal. Valentin? Kura e këti punimi është ndarë në tri kapituj kryesor, si që edhe mund të asheni, është kapitulli par e cili shtjelan në rëndësin, ose pëse është rëndësishme pjesëmarja publike, duke bërë definimin e pjesëmarjes publike në procese vendimarse, si dhe dobi që pjesëmarja qytetare mund të sjellë në komunitet, duke vazhduar tutje në kapitullin e dytë, i cili shtjelan ose elaboran idenë se si është e reguluar pjesëmarja publike, në cilën bë definimi mekanizmave të pjesëmarrjes publike në vendimarrje, roli i komunave në pjesëmarrjen e qytetarëve në vendimarrje, që do të thotë se çka i takon komunës si institucion i parë në cilën qytetarët do trokiten për të kërkuar llogaridhënie ose për çfarë do lloj nevoje të tyre. Ndërsa kapitulli i tretë shtjellon se si funksionon procesi i vendimarrjes, duke bërë definimin e procesit të politikë bërjes apo vendimarrjes dhe rolin e organizatave të shoqërisë civile për të kontribuar në procesin e vendimarrjes. Kam kënaqësinë që jam këtu sot për të marrë pjesë në prezantimin e këtij doracaku, i cili përfundimisht i shërben spari qytetarëve për t'i pasur të sistemuar në një vend të gjitha normat dhe njëkohësisht për të kërkuar më tepër llogaridhënie tek qytetarët, por edhe neve si zyrtar publik që t'i kemi të vendosur në një dokument të gjitha detyrimet të cilat parashohin legjislacionin në fuqi. Unë nuk po i përmendi mekanizmat të cilat tashmë Valentina i prezantoi, sepse fuqizimi i pjesëmarrjes publike dhe angazhimi qytetar definitivisht është inkorporuar si parim kushtetues, qoftë përmes parimeve të cilat u përmendën, qeverisës së mirë dhe vlerave tjera të integritetit dhe transparencës, por njëkohësisht edhe përmes adoptimit të kartës evropiane për veçqeverisë lokale, pavarësisht që nuk jemi në shkrues në kartën evropiane e kemi inkorporuar në dispozitat kushtetuese. Nga dokumenti i cili është nxjerr nga organizata jo qeveritare INPO, fuqizimi pjesëmarrjes publike në vendimarrje, ky doracak i cili sapo takoj më shfletu, më rikthej shumë herë mbrapa në kujtesë dhe në gjithatë memorin edhe institucionale, edhe profesionale, edhe politike, që një dokument mjaft i hartuar mirë, me shumë informacione, i cili ka trajtuar nga aspekti ligjor pragmatik edhe teorik, shumë elemente pozitive cilat do të hinë në punë se cilit nga pjesëmarrësit këtu dhe atyre që sot nuk janë prezent, sidomos asamblezve të ri dhe njerëzve të cilat mirën me jetë publike, organizatave qeveritare, po edhe ekzekutivit në këtë rast. Edhe Komuna e Ferizaj që nga viti 2014 ka trajtuar këtë pjesë mjaft me rëndësi për çdo qeverisje dhe për çdo kryetor komune dhe çdo drejtori i cili do të jetë transparent dhe do të qeverisë ndershëm dhe do të jetë llogaridhënës, po sigurisht edhe do të nxjerrë vendime të drejta dhe të mira dhe të pranueshme nga qytetarët. Ne kemi tash në dispozicion apo të miratuar edhe rregulloren për transparencë që la trajton këtë pjesë, pjesërisht jo ndoshta në tërësi, siç e trajton ky doracak i cili është mjaft gjatëpërfshirës dhe ka informacione mjaft shumëta si në aspektin ligjor, në aspektin praktik, po edhe në aspektin teorik dhe praktikave të mira të veçqeverisjes lokale, jo vetëm në Kosovë, po edhe në gjerë, dhe është frizuar një pjesë e autorëve të njohur të cilët kanë trajtuar në literaturë këtë pjesë, këtë segment të qeverisjes.